kompani që merret me prodhimin e rrobave të kamufluara ushtarake ka arritur të krijojë një material që i bën objektet apo njerëzit të padukshëm. Kompania Hyperseal Biotechnology ka bërë të dytë materiali i tyre i ri quhet Quantum Steel apo pelerina e padukshme. Ajo funksionon në atë mënyrë që shpëndan rrezet në për objekte duke bërë që të krijohet një aftësi ngjashme me atë ku është vendosur pelerina, derisa personi apo objekti prapasaj të mos duket fare. Pesë fjalë për kompaninë me sedi në British Columbia të Kanadas dhe së fundi ka shpëndar një seri videove mbështetëse që i bën materialet e të dukshme si elmeta, kapele, malje dhe njerëz.